Kemi hapur edhe disa qendra shëndetësore për të ardhur në ndihmë të lëndruarve nga tërmeti. Në spitalin e traumës kemi më shumë se 70 të lënduar, të cilët kanë ardhur nëpërmjet shërbimeve të urgjencës kombëtare apo të vetë referuar në këtë situatë, po marrin shërbime, gjithë shërbimet e nevojshme, gjithashtu edhe në spitalin e Durrësit. Deri në këtë moment që flasin kanë mbërritur 52 dhe kanë marrë shërbime, pra trajtime mjekësore 52 të lënduar, në QSUT gjithashtu 20 të lënduar kanë marrë shërbime, kryesisht janë problematika në lidhje me dëmtime në gjymtyrë, por edhe problemet të ankthit, panikut që në këto raste janë mëse normale. Jemi të gjithë në situatë gatishmërie, të gjithë të strukturat po koordinojnë me njëri tjetrin, qoftë me urgjenca kombëtare, gjithashtu ka çuar masa, janë ekipet përforcuara nëpërmjet autoambulancave të shtuara, gjithashtu edhe në qytetet e tjera, në Durrës, në Kruj, pra Thuman, ku janë gjithashtu në koordinim me ekipet e emergjencës, me policinë e shtetit gjithashtu, për të bërë më të mirë në këtë situatë ku nevojit e të vetëm solidaritet, por edhe me kuptim për të bërë detyrën tonë për të qenë afër gjithë qytetarëve dhe për të dhënë gjithë ndihmën e tyre. Deri tani unë po raportoj për spitalet në QSUT, në spitalin e traumës, në spitalin e Durrësit, për fat deri tani në spitale, pra po e them, po e theksoj, nuk kemi asnjë humbje tjetër. Numri është 70. Në spitalin e traumës kemi 75 të lënduar që po marrin shërbim, në spitalin e Durrësit 52, në QSUT kanë marrë shërbim 20. Sa i përket mjeteve të ambulancës që janë në terren? Gjithë mjetet e autoambulancës, flota e autoambulancave është në terren, është flotë shtuar, pra kemi vënë gjithashtu në funksion edhe autoambulancat të cilat janë, po themi, në përgjendjen e gatishmërisë dhe të gjitha ekipet janë në terren, gjithashtu jemi dhe me ekipet të përforcuara në spital.